Përshëndetje, mirë mëngjesi, selam aleikum, të nderuar miq, ju uroj një ditë të bukur, vjeshte, apo jo, a kemi hynë vjeshta jo, duket se po, të nderuar miq, të moqmit kanë thonë, luje më mirë derën e mos rri badjava, kështu që puna njeri unë e manë të shëndosh, dhe të lumtur. Prandaj, punën fillojeni me bismillah, e mbarojeni me lutje, duke falenderu Zotin, ndërka që gjatë ditës lodhuni aqë shumë, sa që ajo ofshama e lodhjes kur t'ju vije në mbrëmje, t'i bashkangjitet lutja, që do me thanë, o Zotë, unë ditën, e fillova me bismillah, u lodha duke punuar me halal, dhe tani po të lutem o Zot të më ndihmosh të i realizoj punët e kësaj jete me qëllim që ta fitoj edhe botën tjetër. Besoj se kjo këshill është mjaftueshme për sot, apo jo? Kjo është rruga për e përdiqme e imja për në punën time në Institutin Kërkimor Ndërkombëtar në Infrashëri, si dhe një pun e vogël në Magnet Corner, qendrën e kurseve, gjithashtu pas orës 5, edhe në zyren time konsulta IBH, mund të e leni të e meni një takim. Konsulta e parë është gratis për juve, e pastaj të dyta, tretat, e shohim a jeni për këshilla, apo keni nevoj për një trajtim pak ma të lartë, tek psikologët që i kryjnë punët të ngjashme si të mija. Ju përshëndes, mos harroni, follow në Facebook, subscribe, falni jo, follow në TikTok, edhe në Facebook, subscribe në YouTube. Por edhe like bëni, sepse unë ju dua, besoj se edhe ju më doni.